Tani do të jenë vetë punonjësit e agjensisë për legalizimin, urbanizimin dhe integrimin e zonave dhe ndërtimeve informale, ato që do të shkojnë pran aplikuesve për të kryer matjen e sipërfaqes së trualit dhe ndërtesës që kërkohen të legalizohen. Kjo është një procedurë e re në qarkun e Durrësit që do të fillojë të aplikohet në zonën e Rrashbullit. Sipas kreut të Aluiznit në Durrës, Flamur Gjuzi, qytetarët do të duhet vetëm të mirëpresin punonjësit e subjektit privat të kontaktuar për këtë detyrë dhe e gjithë procedura do të jetë falas. Aluizmi i Durrës, në bazë të ligjit legalizimit dhe të akte normative të dalë në bazë të këtij ligji, në bashkëpunim me kompaninë AVE Consulting, do të marrë përsipër përfundimin e procedurës së legalizimit për gjithë banorët e njësisë administrative Rrashbull, ku janë rreth 4700 objekte të pa verifikuar në terren. Vlen të theksohet fakti që të gjithë qytetarët kanë të vetmin detyrim që të mirëpresin punojësit e kësaj kompanie, të cilët janë pjesë e strukturave të Aluizmit Durrës aktualisht, të cilët kanë vetëm detyrimin e matjeve dhe verifikimin terren dhe çdo procedurë që do të kryhet nga ata është falas ashtu siç ligji ka parashikuar për ndërtimet informale. Zona e Rrashbullit numëron rreth 4700 ndërtime pa leje dhe objektivi i Aluiznit është që pas përfundimit të kësaj procedure teknike të kalojë sa më shpejt tek faza e miratimit të lejeve të legalizimit.